Ah! Mirë se erdhët, mirë se erdhët, mirë se erdhët, mirë se erdhët, mirë se Më erdhët. këputi kjo. Ç'është ç'është ky gur i rëndë i Ftesa tmerrshëm? është ftesa që ma dërguat ju. Kjo është ftesa. Po, ku jemi këtu? O, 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 sa bukur. Ua, ua. Ë, Ua, Në, në tajare, në tajare jemi këtu. Ja, nuk jeni në tajare këtu, këtu jeni në Tiranë, jeni në Shqipëri. Ua, po kur vim Albania. në këtë qytet? Po, dëgjo, shiko, je djalë i mirë ti, do ta themi ty. Shiko, kur u futëm ne në këtë qytet, i them unë Avas. Shiko Avas sa pallate të bukura të lyera me bojë. Shiko këtë lumin e madh si ka kjo Leli Luli Lala Lana. Lana, Lana, Lana. Që është bërë jeshillëk, domethënë shumë bukur, tamam si në parajsë. Bile, dikush që na pa ne të dy tha, ua, këta që kanë ftohur në tajare. Tamam Ava, bravo. Sa mba mend dhe Avaja. Edhe me që, me që Avaja u ftoh, unë thash se mos jemi në tajare. Jo, nuk jeni në tajare, me siguri e ka pasur për këto veshje tuaja tejet ekstravagante. Ju jeni Ekstravagante. pikërisht në kryeqytetin e Shqiponjave. Shqiponjave? Uh, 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 Ava. Po ne, që kur u futëm për Shqiponja pam, ngetën sytë në qiell, asnjë Shqiponjë nuk gjetëm, vetëm kur kaluan dy makina me rrota, uh, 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 na thanë këto janë Shqiponjat. Ishte policia, policia. Ah, Nëse, po këtu nuk kanë Shqiponja fare. Jo kemi ne Shqiponja, i mbajmë në kopshtin zoologjik. Ashtu? Po, me dy koka i keni? Kemi shqiptarët me dy koka ne. Edhe bile nga ata që ja pret e dalin shtatë. Uh, e kuptova. Ava, e, unë si në fliku. Ua. E, e kuptova. E, Ne vim nga larg, vim nga shumë larg, Po kupton? nga vini më. Ne vim nga epoka e gurit. Po juve, e, e, nga vini? Ne vim nga epoka e post-hurit. E post-hurit? Ua, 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 e keni kaluar ju epokën e hurit dhe të litarit? Tani do hym në Europë. Në Europë? Ua, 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 ua. Pse, nuk jeni në Europë juve? Ua, dem, mos jemi në Afrikë këtu? Budalash, budalash, ava, ava, më, më koshiente. Dëgjo mua, ava. Këta, këta do me thënë shqiptarët, duan t'ja ngopin Europës. E kupton? Duan t'ja futin. E shikon, shikon shqiptarët sa të bukur dhe sa të fortë që janë. Shikon? Ah, kur i shikoj, më dridhet gjethja. Oh, edhe mua. Oh, oh, shikon ava? Ja, bjeri, bjeri, bjeri legeni, bjeri të na dëgjojnë, bjeri legeni. Po ç'e keni këtë legen, xhanëm, si vini me këtë legen? Neve na thanë, merrni legen me vete se shqiptarët i kanë shumë qef ata që i bien legenit. Prandaj. Biles, biles, na thanë që shqiptarët, kur duan të mburrin në një ta lavdrojnë, i thonë, o, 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 o legen, i thonë. O legen, o legen. Ah, adem, adem, adem. Eh, Shqiptarët, kur duan të lavdërojnë dikë, i thonë, o, Mo- Mos e kompliko shumë. ua, se çfarë? Ha më kujto ti, ava. Ah, eh, Shqiptarët kur duan të lavdërojnë njëri, i thonë, eh, je si, po si, ç'është ajo që i vendoset në kandar? I jepi fund tash. A, ajo është, ajo është. Dëgjon këtu, dëgjon. Nxitohesh kur flet, dëgjon? Edhe e mbyll gojën mos ndryj në muhabete burrash. Mos Jo, ndryj jo. në muhabete burrash. Ta fusemi. Të lutem shumë, se muhabetet që bën deri tani Ik, ik ti. Ika, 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 ika. Janë muhabete grash, ti mos ndërhyj në muhabetet e mia. Nuk ke të drejtë ti të më presësh të drejtën e fjalës mua, të lutem shumë. Ah, urdhë. Dëgjon. Ne kemi bërë një kompromis bashkë. Ha, fol. Dëgjo mua. Ti këput mufka kur flet. Të lutem shumë, ajo e vetmja gjë që këputa unë kur ë, ku ti ti e di shumë mirë është kokra e mollës edhe nga ajo hëngre edhe ti, more vesh apo jo? E di, Huelmova. Pra. Dëgjo, më je bërë havale, hava, më je bërë havale, Havale, havale më je bërë ti.